Lushnja ka mundur pas tër 5-0 Gramozin, duke u kthyer te fitoria në fushën e saj pas humbjes së një jave më parë që solli jo pak shqetësime në skuadrën Verde Jeshile. Rikthehet me një sukses bindës Artan Bano që pak ditë më parë kishte vënë në pikpyetje pozicionin e tij. Sfida në Roza Xhiu ka patur histori vetëm në pjesën e parë, e cila u mbyll me avantazhin minimal të vendasve, ndërsa 4 golat në fraksionin e dytë tregojnë qartë dominimin e lushnjarëve. Ndeshja ka nisur në mënyrën më të mirë për të besuarit e Banës, të cilët do të gjenin avantazhin shumë shpejt me Galicën. Sulmuesi do të gjuante sakt dhe mendimin e portierit Nuredinit do ta ndalte topin rrjet. Kolonjarët të drejtuar nga Qiriako do të reagonin në minutën e 18 me shupen, por goditja e tij do të gjente të përgatitur Azizin. Minutat në vazhdim do të ishin më të mira për vendasit që do të kërkonin golin e qetësisë. Varfi dhe Bizhyti do të afroheshin objektivit, por pa arritur atë. Gjithsesi, goli i shpejt mjafton që lushnjarët të kthehen në dhomat e zhveshjes me avantazhin minimal. Fraksioni i dytë është i gjithë për skuadrën e Banos, që do të dyfishonte rezultatin në minutën e 53. Autori këtij goli është Varfi, i cili pas rikontrollit të saktë të topit do ta ndalte atë në rrjet. 2-0, por ka akoma në minutën e 70. Bizhyti trefishon rezultatin për Lushnjën fal një zhytje me kokë të mesushorit që le pa shpresa portierin mik. Vendasit nuk ngopen dhe pas 8 minuta shkthejnë në golat të sfidë, cila finalizon në mënyrën më të mirë një aksion të gjatë të Galicës dhe poker për Lushnjën. Me ndeshjen tashmë të mbyllur, skuadra e Banos do të shënonte golin e 5 me tushin që do të vuloste përfundimisht suksesin e Lushnjës, e cila është kthyer në ndjekjen e saj ndaj kryesuesve të renditjes.